Ju njohim me përmbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7. Dështoi seanca konstituive për Kuvendin e Kosovës. Çështja e ndryshimit të mënyrës së votimit nga hapur në të fshehtë është dërguar për interpretim në gjykatën kushtetuese nga partitë që në legislaturin e kaluar ishin në opozitë. Vendi ka mbetur pa institucione të reja për mbi 4 muaj që nga mbajtja e zgjedhjeve. Kryeministri i detyrë i Kosovës kritikoi deputetët opozitar për mos konstituimin e kuvendit. Ai akuzoi se nuk po tregojnë vullnet për të pasur kuvend që sipas tij është shtëpia e përfaqësuesve të popullit, veçanërisht të opozitës. Kandidatja e lëvizjes së vendosje për krye parlamentare të Kuvendit të Kosovës, Albulena Axhiu, është e mendimit se mungesa e vullnetit nga opozita po e pengon konstituimin e institucioneve dhe po thellon krizën. Ajo akuzoi opozitën për mungesë përgjegjësie dhe për shkelje të kushtetutës. Kemi parë mungesë të teksuar të vullnetit për të kontribuar në konstituimin e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Në këto rrethana vlerësoj që qëndrojnë edhe atë çfarë ne kemi thënë në vazhdimsi, që kjo është sjellje e papërgjithshme politike, por po ashtu është shkelje e Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe akt gjykimi të gjykatës kushtetuese të vitit 2014. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës bëri përgjegjës kryeministrit për bllokimin e punës së kuvendit. Për fat keq jemi të paguar çmimin se i kem besuar një mashtruesi. Edhe për mu nuk ka befashi, ju e dini lëshimin tim për te, por edhe kjo situatë duhet merr fund dikur. Pra, mashtruesi s'mundet pa kufi me utall me një vend. Në një prononcim për mediat, Ramush Haradinaj tha se kjo situatë është rezultati i mungesës së përgjegjësisë dhe i manipulimit të opinionit. Ka marrë shumicën e vota, po e man peng Kosovën, gjithë na tjerë jemi peng i tij, e nuk bën me shkuën pa kufi. Këto takime tjera, prallat, piv kafe këy me ata, janë veç hajgare. Një njeri është duke mbajt peng Kosovën, e duke i bëhet këqia, po vazhdon me i bëhet këqia, unë s'jam i befashu, se unë e kam deklaru kush o ky njeri, po let mu shëmen njerë për gjithmonë, edhe ta kuptojmë shka na e gjënë. Ishte Ramush Haradinaj. Të hapur dhe konstruktive, i komentoi kreu i nismës social-demokrate Fatmir Limaj takimet me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku. Kemi pas një bisedë shtetëruse dhe mund me thotë që ka qenë i takim njerëzve vështimi. Gjitha temat ato që prekupojnë Kosovën, ato që kemi përgjithësi, kemi vizuar për zhvillimet në Kosovë, prej zhvillimet të politike, ekonomike, rajonale, angazhimet tona, si me thanë, obligimet që duhet me kry, që ka qenë një bisedë ja jashtëzakonisht. Reagimi erdhi pas dështimit të seancës së radhës për krimin e Kuvendit të Kosovës. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku foli shkurt për media pas takimit së mërkurës me kryetarin e nismës Fatmir Limaj. Takim shumicor me zotin Limaj, asgjë më tepër se kaq. Ai konfirmoi se do të ketë edhe takime të tjera. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lutfi Aziri, komentoi dështimin e 33 të seancës për Kuvendin, duke theksuar se situata kërkon zgjidhje politike dhe bashkëpunim mes partive. Aziri nënvizoi se pa marrëveshje politike, problemi nuk mund të zgjidhet përmes procedurave. Sipas deputetit të LDK-s, mos menaxhimi i suksesit të nënshkurtit të partisë së parë fituese është dështimi i madh dhe se është momenti i fundit për të marrë përgjegjësi dhe për të gjetur një formulë politike që do të zgjidhë krizën. Situata në cilën gjendemi ne kërkon zgjidhje politike. Kemi 3 opsione, njëri prej cilëve është propozuar nga kryetari i LDK-s zoti Abdigjiku. 15 pika janë të propozuar, parti tjera që besojnë të jenë pjesë e këtij propozimi opcional për një qeverisje kalimtare mund të propozojnë çështje të tjera, është i hapur edhe për modalitetin edhe për formatin e qeverisjes në mënyrë që me kalu këtë fazë kalimtare bashkërisht. Pa një marrëveshje politike, situata si tillë nuk mund të zgjidhet përmes procedurave apo përmes çështjeve procedurale. Sipas tij, mandati i deputetëve po bllokohet, duke i vendosur në një pozitë shumë të ndërlikuar, duke shtuar se është koha për përgjegjësi të madhe, ku partia kryesore duhet të marrë nismën për të gjetur një rrugë dhe marrëveshje politike. Me mendu racionalisht edhe me fillu me bë vlerësim politik, nuk i konomenon situata në mënyrë absolute, mos menaxhimi i suksesit në shkurtit për partinë e parë është për të mendu ku është problemi, sepse është në përgjegjësinë e tyre me bërë zgjidhje në implementimin e rezultateve zgjedhore, në bashkëpunim me tjerë. Kështu është Kosova, kjo frima kushtetuese, detyron bashkëpunim. Mos menaxhimi i suksesit është dështim më i madh se gjithçka tjetër në politikë.
Deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Vlora Çetaku akuzoi drejt për drejt kryeministrin e tyre Albin Kurti lëvizjen vendosje për bllokimin e institucioneve. Ai tha se gjendja është pasojë e mungesës së përgjegjësisë dhe ambicieve personale, duke theksuar se Kosova po paguan çmimin e kësaj sjellje politike. Kosova është marrë peng nga kokëforcia, kryenetësia, papërgjegjësia e Albin Kurtit dhe lëvizjes vetëvendosje. Nuk ka fije logjike që institucionet e Republikës së Kosovës të mos konstituohen në mënyrë që të jemi në gjendje të adresojmë sfidat e shumta, hallet e shumta të qytetarëve për shkak të kryenetësisë së zotit Kurti dhe ambicjes së zonjës Haxhiu. Ishte Vlora Çetaku nga Partia Demokratike e Kosovës. Nga vetëvendosja reagoi dhe deputeti Agim Bahtiri, sipas tij ngërçi institucional në Kosovë do të vazhdojë përderisa opozita nuk reflekton. Zot këfjellet opozita edhe tendencë që populli ka dhënë votën me votue edhe me mbrojt këtë vend e me qeverisë këtë vend. Shman komentet para medjave zëvendës kryeministri i Kosovës Besnik Beslimi, pasi u mor në pyetje për hetimet mbi ministrin e bujqësisë Faton Peci, numri 2 i qeverisë Kosovës refuzoi të japë informacion për dalje nga mbijetet e organit të akuzës. Merret ministri i detyrë i bujqësisë Faton Peci ka përmendur Beslimin për çështjen e funksionalizimit të fabrikës për përpunimin e produkteve shtazore nga Ministria e Bujqësisë. Në fund të majit, Prokuroria Speciale urdhëroi mbastisen në 4 lokacione të ndryshme në Prishtinë dhe Ferizaj, lidhur me dyshimet për keqpërdorim të kontratës për dhënien me qira të këtij impianti. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jo Rode, tha se shumica e shteteve anëtare të Bashkimit Evropian janë për heqje të masave ndaj Kosovës, por duke udhëzuar qeverinë që të mos ketë veprime të pakoordinuara në veri. Në intervistë për Radio Televizionin e Kosovës, Rode tha se shtetet ishin gati edhe vitin e kaluar. Megjithatë, siç ka theksuar ai, pati disa veprime të pakoordinuara në veri të vendit dhe disa prej shteteve anëtare kanë kërkuar përshtyerje. Kosova duhet të ndërmarrë hapat e saj dhe të mos bëjë hapa të pakoordinuar, paralajmëroi ambasadori i Gjermanisë. Presidenca e Republikës Kosovës njofton vazhdimin e mandatit teknik të misionit të EULEX-it nëpërmjet shkëmbimit të letrave me Bashkimin Evropian. Presidenti Vjosa Osmani theksoi se ky mandat teknik mbetet i fokusuar në aspektet e monitorimit, mentorimit dhe këshilldënies. Bëhet e ditur se në letrën drejtuar profesueses së lartë të Bashkimit Evropian Kaja Kallas, presidenti Vjosa Osmani kërkoi që EULEX të përcjellë autoriteteve të Republikës Kosovës të gjitha dokumentet që zotron nga koha kur kishte mandat ekzekutiv. Gjithashtu ajo ka kërkuar që aktivitetet e EULEX-it të jenë në përputhje me Konventin Evropiane për të drejtat të njerëzit dhe praktikën gjyqësore të Gjykatës Evropiane për drejtat të njerëzit, thuhet në njoftimin e presidentes Kosovës Vjosa Osmani. Kosova kërkon përkrajjen e Hungarisë në rrugën drejt integrimit të BE. Presidenti Vjosa Osmani takoi në Budapest kryetarin e Parlamentit Hungarisë, Laszlo Kover. Në takim u diskutuar rëndësia e thellimit të bashkëpunimit ndërshtetëror në funksion të përfitimeve konkrete për qytetarët e të dyja vendeve. Osmani theksoi për kushtimin e Kosovës për të çelur kapitull të rinj të bashkëpunimit me Hungarinë, duke theksuar njëkohësisht ruajtjen e raporteve historike dhe fuqizimin e lidhjeve mes popujve kosovar dhe hungarez. Aktualitet. Kryeministri i detyrë i Kosovës Albin Kurti paralajmëroi se normalizimi i marrëdhënieve me Serbinë nuk mund të ndodhë pa përmbushjen e obligimeve nga ana e Beogradit. Reagimi erdhi pas votimit të presidentit amerikan Donald Trump për të riangazhuar në dialogun Kosovë-Serbi dhe për të shtyrë përpara procesin e normalizimit. Në përgjigje, Kurti theksoi se Serbia po shkel marrëveshjen bazike dhe se hapi i parë duhet të jetë dorëzimi Mila Radojčićit, të cilin e ka cilësuar si krye kriminal përgjegjës për vrasjen e reshterit të policisë së Kosovës Afrim Bunjaku. Ne kemi një marrëveshje bazike me Serbinë, e cila po shkelet nga Serbia. Dhe natyrisht që për të normalizuar marrëdhëniet midis dy vendeve tona është e domosdoshme që ata pikë së pari t'ua dorëzojnë autoriteteve të shtetit ton, Milan Radojčićin, kryekriminalin i cili na e vrau rreshterin policor, heroin e Kosovës Afrim Bunjaku, më pastaj të pranojnë të nënshkruajnë marrëveshjen bazike me aneksin e zbatimit e njëkohësisht edhe të tërheqin atë letrën nga dhjetori i vitit 2023, kur ish kryeministri Brnabić pa të thënë që nuk respekton integritetin territorial të Kosovës. Shefi i qeverisë së Kosovës kërkoi që presioni të jetë mbi Beogradin ndërsa vlerësoi rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë besoj që normalizimi është i mundur, trysnia duhet të jetë mbi Beogradin dhe gjithmonë e mirëpresim rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët paraqesin aleatin ton kryesor, partnerin e pazëvendësueshëm dhe mikun special
në 3 fusha kryesore. E para është mbrojtja, e dyta është diplomacia dhe e treta është zhvillimi. Shenjë paralajmëruese se së shpejti mund të jemi në agjendën e politikës jashtme amerikane është komenti i ish-ministrit i jashtëm të Kosovës Enver Hoxhaj mbi deklaratën e presidentit amerikan Donald Trump se u t'i kthehet çështjes Kosovë-Serbi. Kjo deklaratë e presidentit Trump as nuk duhet të mbi interpretohet, as të nënvlerësohet, ndonse është dhënë duke krahasuar marrëdhëniet Kosovë-Serbi me raste të tjera në botë, u shpreh Hoxhaj. Ndër të tjera, ish-ministri i jashtëm tha se për këtë gjë Kosova duhet të jetë e përgatitur institucionalisht. Në ditën ndërkombëtare për parandalimin e dhunës seksuale në konflikt, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani shpreh mbështetjet pa lëkundur për të mbijetuarit e kësaj dhune gjatë luftës në Kosovë. Ajo i quajti simbol të forcës përballë krimeve njerëzore të regjimit genocidal të Miloševićit. Presidentja theksoi se guximi i tyre udhëheq drejtësinë dhe shërben si frymëzim për ndryshime globale, duke theksuar se Kosova ecën për krah tyre me krenari dhe përkushtim. Ministria në detyre drejtësisë Kosovës Albulina Haxhiu paraqiti hapat konkret të ndërmarrë nga qeveria për të adresuar krimet e luftës, përfshirë themelimin e Institutit për krimet e luftës dhe fuqizimin e prokurorisë speciale. Qeveria e Republikës së Kosovës e ka themeluar Institutin për krimet e luftës, po ashtu kemi mundësuar votimin e strategjisë për drejtësinë tranzicionale, ku shumë prej rekomandimeve që dalin nga kjo strategji i adresohen nevojave pra të mbijetuarve të dhunës seksuale gjatë luftës, burra e gra, duke pasur parasysh që ka pasur edhe djemë edhe burra të cilët janë dhunuar seksualisht gjatë luftës në Kosovë. Po ashtu kemi mundësuar rritjen e kapaciteteve në prokurorisë speciale për adresimin e krimeve të luftës, e gjithashtu kemi mundësuar gjykimin mungesë, duke pasur parasysh që Serbia nuk i dorëzon kriminalët e luftës. Ministria e Punëve të Jashtme Kosovës Donika Gërvalla në takimin ndërministror në Taormina në ditën ndërkombëtare për eliminimin e dhunës seksuale tha se ndërsa viktimat mbeten me plagë të hapura, autorët e këtyre krimeve enden të lirë në Serbi. E ardhmja europiane nuk mund të ndërtohet mbi arrestë selektive dhe standarde të dyfishta, por ndërtohet mbi kujtesën, drejtësinë dhe guximin për të qenë e drejtë dhe barabartë me gjithë, deklaroi Donika Gërvalla. Sipas saj, gjatë takimit ministror në Taormina në ditën ndërkombëtare për eliminimin e dhunës seksuale, ajo nënvizoi se dhuna seksuale u përdor nga Serbia si armë lufte ndaj grave, burrave dhe fëmijëve në Kosovë, në Kroaci dhe në Bosnjë. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani në samitin e nivelit të lartë të liderëve të shteteve të Evropës juglindore që u mbajt në Tiranë, kërkoi që Bashkimi Evropian të ndërmarrë hapa konkret ndaj Kosovës, duke përfshirë heqjen e masave ndëshkuese dhe avancimin drejt integrimit. Është koha që Bashkimi Evropian të lëvizë përpara me vendime konkrete dhe të merituara për Kosovën, përfshirë heqjen e masave të padrejta dhe dhënien e statusit të kandidatit për vendin tonë, tha Vjosa Osmani. Ajo shtoi se qytetarët e Kosovës nuk duhet të penalizohen nga masa që nuk i shërbejnë paqes dhe stabilitetit. Qytetarët e Kosovës nuk duhet të mbahen peng nga masa që dëmtojnë drejt për drejt dhe që nuk i shërbejnë as paqes, as dialogut dhe as ardhmës europiane të vendit tonë, deklaroi presidenti i Kosovës Vjosa Osmani. Ministri e Detyrave Punëve të Jashtme Kosovës Donika Gërvalla ka deklaruar se Serbia në vend që të arrestojë dhe të ekstradojë Rovan Radojicin dhe të gjithë përgjegjësit e tjerë përpara disa ditësh arrestoi ish-zyrtarin policor Arbnor Spahiu, teksa udhëtonte drejt Kosovës me familjen e tij nën pretendimin se kishte qenë i përfshirë në parandalimin e sulmit në Bajnsk. Sipas kryediplomates në detyrë, Arbnor Spahiu jo vetëm që nuk ishte pjesë e policisë së Kosovës që nga viti 2022, por ky arrestim sipas saj edhe njëherë konfirmon faktin që shteti serb qëndron pas sulmit në Bajnsk, shkrua ministri e Punëve të Jashtme Kosovës Donika Gërvalla. Kosova lëshoi të pesin urdhër arresti me radhë kundër Mila Radojicit. Shkak për këtë mandat arresti u bë vendosje barikadave në 4 komunat me shumicë serbe në veri në vitin 2022. Në atë kohë Radojicic ishte nënkryetari i listës serbe dhe sipas kësaj partia ishte i pranishëm në barikada në fund të korrikut 2022, pavarësisht se kishte urdhër për arrestimin e tij të lëshuar në shkurt të atij viti për shkak të friksimit të dëshmitarëve në rastin Brezovica që ka të bëjë me korrupsion dhe ndërtime të palishme. Sipas tij, në dhjetor të vitit 2023 u lëshua dhe një urdhër për arrestimin e Radojicit për sulmin e armatosur vdekjeprurës në fshatin Bajnsk në veri të Kosovës, përgjegjësinë për të cilin ai e mori vetë. Gjykata e Hagës vendosi vijimin e parapurgimit edhe për 2 muaj të tjerë për Arshim Taçin. Bëhet fjalë për rastin kur ai është akuzuar për krime lufte bashkë me Kadri Veselin, Jakub Krasniqin dhe Recep Selimin. Edhe për 3 shkrerët e tjerë të UÇK-s u dha njëjti vendim. Si shkruajnë mediat në Kosovë, vendimi është marrë me 11 qershor me pëlqimin e kryetarit të trupit gjykues, Charles Smith.
Vendimi vjen pas përfundimit të dhënies së dëshmive nga personat e thirrur nga prokuroria speciale. Zyra e kësaj të fundit argumentoi se ekziston rreziku i ikjes dhe dëmtimit të procesit gjyqësor ndaj Hashim Thaçit e të tjerëve. Ndoqët për mbledhjen javore të lajmeve. Kjo është Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.